U desh vetëm një foto për të thyer akullin dhe çifti Romeo e Edit të pagëzuar nga fansa si hero tashmë nuk po ndalen me foto të ndryshme brenda një pishine. Me sy tek njëri tjetri mbrëmjen e sot me fansave u shbërdhurat kjo fotografi që po e shohim në këto momente. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.